15 tori është dita ndërkombëtare e Shkopit të Bardh, e cila simbolizon përpjekjet e personave të verbër për përmirësimin e standardit të drejtave të tyre. Kjo daton në vitin 1964, kur presidenti amerikan Lyndon Johnson nënshkroi deklaratën, e cila sanksiononte të drejtën e personave të verbër për të qenë të barabartë dhe të gjithë përfshirë në shoqëri. Në ditën e tyre, shoqata e të verbërve në Durrës e ka vënë theksin te plotësimi i kushteve bazike si infrastruktura e aksesueshme apo njohja e përfitimeve që burojnë nga libreza e personave me aftësi ndryshe, si pjesë e këtij grupimi. Presidenti i shoqatës kombëtare Shpresë për të Verbrit, Sajmir Farici, paraqiti disa kërkesa që lidhen me zbatimin e legjislacionit shqiptar për këtë kategori. Sipas tij, qeveria duhet të zbatojë depozitat e konventës së OKB-s për aftësinë e kufizuar. Të verbrit përballen me një sëri të madhe problematikash, normalisht. Një ndër problematikat më të mëdha është pjesa e infrastrukturës, sepse në qytetet e Shqipërisë, në asnjë qytet nuk ekzistojnë semaforat akustik, që për të verbrit është një gjë shumë e domosdoshme. Pastaj janë shërita vizues që duhet të jenë të vendosur nëpër qytet, që të verbrit të mund të dinë se ku të shkojnë dhe të mos përplasen me tabelat apo me pemët që janë mbjellura në rrugë. Një problem tjetër që ne kemi librezën e shërbimit social. Edhe kjo është një librez që është lëshuar nga shërbimi social, edhe nuk ka shkruar, nuk ka cituar asnjë nga nenet e statusit të verbrit. Dhe do të thotë që kur ti e përdor në shërbimet e transportit urban dhe interurban, askush nuk e njeh këtë librez normalisht. Edhe kjo është një problem i madh. Aksesi në informim, arsimi integruar, punësimi, gjithpërfshirja në aktivitete kulturore dhe sportive, krijimi kushteve për lëvizjen autonome të personave të verbër në rrugë dhe kudo, mbeten problematika me të cilat të verbrit duhet të përballen në përditshmërinë e tyre, që kërkojnë ndërjetësimin e institucioneve, por edhe të shoqërisë për të marrë një zgjidhje. Señor, ¿qué tal?